Albin Kurti këqyne nuk ka kurrfarë arsye, po na jena çlirimtar. E unë do mi tregu Albin Kurtin qoftë se është në zyre këtu, Albin Kurti që po thu që t'ja piken, ja ke qitë parlamentit piken zoll. Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini të tanë në analizë. Shkojna videon e radhës, s'po di qysh me ja ngjitë emën, po pe lom se ju pe dini kush është, Pe lom pa emën. Kështu që miq të dashur, me të vërtet, me të vërtet kjo është çmenduri. Me dal një langarec sikur ky para para, para parlamenti, edhe me ofendu kështu kryeministrin, mi thonë këto fjalë kryeministrit, është turpi i botës. Edhe fort i paska djeg miq të dashur, kjo zullumqare pa zullumqare. Po shkojmë miq të ndëgjojmë ju lutem, e të diskutojmë së bashku. Amo miq e kam një lutje për ju. Ju lutem të ndëgjoni videon deri në fund se në fund i ka dy përgjigjet më të forta që janë, sepse e kom gjetë njerin që e njeh personal edhe na tregon se kush është ky. Shkojna miq. Edhe i tregojmë se kush janë zullumqarët, çka kanë bo simas rrjeteve sociale. Okej? Okay? Zoll i ka mshu e qato u bazu ai qitja piken e ka me zoll e ka sulmu ku Vetëvendosja e din fort mirë me zoll edhe ata që e sulmu. Pse ty po të intereson ku ka qit Albin Kurti pikën pse ka thonë këto qitja pikën pse s'po të intereson ty ajo stop krizën që ata kanë thonë stop krizën se na myte Krizën për ta, e ka, e ka pas fjalën, për PDK-n. Këta analizohu pak ma mirë, del me e vërtet. Se e qitja pikën, e, ja këna qitë pikën, tap, 1-1-6. Po kry puna. Shkujna miq. Mu i shtetin, ata janë terrorista. Edhe Vetëvendosja është terroriste, organizatë. E ty ta marroft zoti ftyrën ta marroft. Me na qujt terrorista, për çka? Tregona për çka me na qujt terrorista neve, Albin Kurtin. Në çfarë mënyre? Në çfarë arsye? Ku po merr këtë guxim? Po shkona me, shkona. Terroriste, se ka sulmu shtetin e Kosovës, që qëta e kanë çliru, qëta po e mbrojnë edhe në Hagë, pavarësinë e Kosovës, edhe... O, langarec, nuk janë këta që kanë çliru Kosovën. Këta janë katër pej gjithë atyre tjerëve. O langarec, o i hale. Këta janë katër pej atyre tjerëve. Kosovën e ka çliru krejt populli i Kosovës. Mos harro, langarec. Shkojna miq? Dhe po mbrojnë krejt Kosovën dhe krejt popullin shqiptar, krejt trojet shqiptare. Kështu që hera e fundit që i bëj mesazh edhe do ta din mirë Albin Kurti. Au, au, bo, bo, au, pa, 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 au, miq. Ika, se s'po guxoj, miq, s'po guxoj me ngu mo, a? Ah, demokraci, nonën ta kojsha kush qiti ty, bre. Ah, Albin Kurti, bre, ti ki faj. Ti ki faj që s'del poshtë aty, e si mi thonë policisë kape këtë farë langareci që unë birus atje edhe kallzoj al analfabetin e gjuhës shqipe. Demokracia qëto i ka. E tash ti dil ha aty sot mundesh. Bravo. Po do të çmontoj o langarec. Langarec i rrugëve. Do të çmontoj. Nuk guxon më me ofendu asnjë çlirimtar hiç. Bravo, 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 bravo. As njerëz e Albin Kurtit nuk guxojnë, as me sha, as me fy. More ti, më në më thonë mue, pe di ti. Kur bohesh ti langarec ma nal mu gojën, Që si thonë vetit Angeli. Oj halja Kosovës. O qenefi katuneve. Oj injoranti i Kosovës. Ti kur bohesh me kërcnu dikon. Ti. Kqyr çka po fol, oj lopë e gjallë. Kqyr çka po fol, oj lopë e gjallë. Se veç brinat po të mungojnë. O langarec. Mos kërcno se para televizorit se nuk o mirë. Nuk është mirë. Shkojna miq? Çlirimtarin. Qoftë se ka diçka fakte për një çlirimtar. Ani shumë kohën ma të keqe tash kur këta janë në Hagë. Mirret Albin Kurti edhe me këta, se kur Rexhep Selmi, Selimin e, e i thot zullumqar më ka thonë edhe mua dhe krejt anëtarëve të familjes tonë. Au. Ama në fakt që ka thonë Albin Kurti e me emën me mbiemën dikujna? Mos vallë t'ka prek diçka ty se fort po të kruhet veshi. Se vetëm ata që janë dalë kanë fol, vetëm ata që janë dalë kanë fol, I ka prek mas veshi. Edhe, po dalin flasin sikur ti. Mos vallë ki njëfarë problemi ti. Se me dalë me hangër kaq shumë. Pse di, e kam çudit. Na jemi çlirimtar, nuk jemi zullumqar, se na jena çlirimtar se e kena çliru Prishtinën, e kena çliru Kosovën. E themeluesit e UÇK-së, Janë tu mbajt që 6 vjet në Hagë padrejtësisht paraburgim me aktakuza të Serbisë. Kështu që këta janë themelues të UÇK-së, nuk janë zullumqar duhet me ditë Albin Kurti, po janë çlirimtar. Edhe Albin Kurti neve duhet me na kerku falje. Ti langarec, kur të përmendsh fjalën Albin Kurti, ma s'pari shka laj dhëmt. Laj dhëmt. Tani, Shko falu, tani përmen Albin Kurtin. Që ti s'ki drejt me fol me përmen Albin Kurtin, o langarec. Ti nuk je tjetër sen përpos një hale. Ti s'je tjetër sen. Ti je veçëm një hale e Kosovës. Apo qenef i katunit, qysh dush. Për katune, domethonë, pa keqkuptime katunarëve, sepse fshatarëve, sepse fshatari më thonë, edhe vetë jam fshatar. Amo ti je qenefi i fshatarëve. Shkojna miq. Mas pari këtyne në burg që janë, tani edhe krejt veteranëve, familjeve të dëshmorëve, invalidëve të luftës. O mos e përmend, mos i ndyt emnat more, oj lopë e gjallë, o qenef. Mos i ndyt emnat. Që s'ka fol kush me emën, o langarec. O plep kudhi sorrat. Ma. Ma se qift jetë. Ja hup autoritetin aty në tri germave. Shajta, tarta. O qenef. Ma. Bëtha jote deri aty të fol për çlirimtar, ti. Atë masakrave të gjithëve duhet me ju kërku Albin Kurti falje, se për ndryshe, nëse nuk kërkon falje, na kena me bo një protestë shumë të hatashme, do me thonë që ka mu dridh krejt Kosova. A, va, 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 au, miq na tranoj, miq, pa, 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 krejt Kosova, miq, A, va, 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 shkojna, shkojna, na ka tut, miq. E, shkojmë të ngojmë pak, ti langarec, ngome me vëmendje, ta çlirimtar tu. Shkojna miq. Avash? Apo gjen? Qysh 3 3 milion janë. 3 milion i ka lyp. 3 milion. Pak me lima. Pak me lima, 3 milion i ka lyp. Për një tender. Po, për një tender. E kujna e lyp këtë gjermanëve? Dy gjermanëve. O langarec, oj hale, o qenef, ky a zullumqar a çlirimtar? Si luftë, si çlirimtar, ja hiqe kapuqen. Mas lufte, zullumqar, kurrë sytë mos ja pafsha. As këti, as gjithë atyre që kanë shfrytëzu Kosovën, kurrë sytë mos ja pafsha. As emrin kurrë mos ja mnyfsha. Për luftë secilit, i përkulem. Langarec, qenef, shkojna. Për me ju, për me startu, do të me thonë 3 milion euro. Shumë keq. Kjo veç me startu, se ma vonë tani vinë tjerat, procedura tjera. E ça i thanë gjermant? Dakor, tha. I na orë se kena mendu që na ka foli Iliri, na ka, ja, na ka thonë zotër Krasniqi, na ka premtu, është mirë, është qetësi, është thëna, po ju po po si vendin ma, ma luftë se që keni pas. A më kupton e janë qushët dhe shpru, nuk beson, a? E sot e atë ditë për më qaj gjermona e keq, apo din, po më shtu na burë me nejt atina përpara. Po është normal i nderum, respekt. Pa tjetër. Ai s'mundet me, me të rrejt. Këtu po. Ty e gjithë Kosovës. Për çka? Për një njeri si Fatmir Limaj, për një zullumqar si Fatmir Limaj, mas lufte. Shkojna? Patriot. Këto, edhe një herë, këto nuk janë fjalë që po i tham unë. Këto janë fjalë që po i thojnë vetë. Tash e ndëgjojmë Fatmir Limën. Ai është emocion, ai është karakteri yti, o je o s'je. Ku janë këta patriotët, a kanë pushua që kanë bo para 20. A, ky patriot po, ti Fatmir Limaj po, zullumqar jo. A patriot po, Albin Kurti po gjithë. Nuk bën me konë edhe patriot edhe zullumqar, edhe hajn. Edhe çlirimtar edhe zullumqar, nuk bën me konë. Albini s'i ka këto. Ti, po. Këta po thojnë, jo unë. Kështu që, unë vjen keq. 6 vite të bësh ato atje për shembull. Tash si çlirimtar që s'e kemi mi thonë kurrë. Sepse në fund i është që përcaktim personal. Kam pushuar. Ne kur s'kemi thonë pse si edhe ti. Kur s'kemi thonë as ata që janë Hagë, as ta shoh këtu. Po ky njeri që ti me thonë, po shumë mirë. A ki pas pushu ti a qa u bo? A kur do mu bo në herë patriot? Nuk ka pushu, ka punu. Ti e di shumë mirë që ka punu. Po këtu po fol për vota. Krejt në rregull. Por ne e dim. Edhe ti e din se kush është Albin Kurti dhe sa ka punu Albin Kurti. Vazhdojmë tutje. Kjo është kompleks, për atë që i mungon. Ka nevojë njeri me thonë. Kush do tjetra? Po, mirë e ki valla. Ka njeri nevojë me thonë, unë po i du 3 milion. Bravo. Mirë e ki Fatmir. Më fal, tjetra, çlirimtar e zullumqar. Unë e di që jam çlirimtar. Po, thash më herët, për çlirimtar, ta hiqi kapuçën o burr. A për zullumqar, për 3 milion euro, nëse është e vërteta, kur falë më s'kofsha. Edhe e di që ti nuk je çlirimtar, çka je vëlla ti? Patriot. Unë e di që jam çlirimtar me Ky është patriot. Masi s'pe din po tregoj. Qindra mijëra shokë të mi. Po ti çka je? Ti çlirimtar nuk je, e çka je tjetër? Patriot. Patriot. Atdhetar, po. Sot vora. O Langarec. Ti Langarec që folshe më herët, ngo. Këtë patriotin. Kurorë lulesh për të përkujtuar sulmin kriminal kundër të rinjve në fshatin Gorazhdevc, 14 vite më parë, në të cilin u vranë dy fëmijë serbë e u plagosën katër të tjerë. Këta fëmijë këtu u vranë nga dora kriminale e jo nga shteti. A pe ndëgjon o plep që dhinë sorat në domë, falni shprehje. Se dhe ky dhe ka që ashtu të las, ta mani i vjen ai krojsha këto. Hmm. Shkona, shkona miq, edhe një për Hashim Thaçit. Dhe në atë kohë, Kosovës ja kanë bashkangjit Leposaviqin edhe Lushakun edhe pjesën e Zveçanit. Do thotë ata kufi, ajo pjesë është e dhuruar nga antishqiptari famkeqi Aleksandar Rankoviqi. Dhe sot, kur dalin dhe flasin disa që janë me idetë ato janë të papranueshme. Dhe në O qenef, o langarec, a po ndëgjon? A po ndëgjon o gjak prisht? Rankoviqi na ka falë Mitrovicën, apo? Tu ta marroftë zoti ftyrën. Me ti me dalë para, para parlamentit e me aseja. Ti. Demokraci? Që kjo është demokraci? Miq, shkojmë tash, t'i kallzojmë këtij legeni, se kush është ky, që e njef, njeri që e njef shumë mirë. Shkojna ju lutem. Kjo Pllashniku në për gjitha mirë, kjo kjo hëra i hëra, o kjo bre. Për çfarë lufte të mutit ka po ky ej? S'ka po as lufta të mut kjo. E tin që ja kjo kush u punë, kush është. Kjo hërë, kjo hërë parazit njeri, njeri hërë e zot. Ja dhe i fragoj, këti jella që me media që pjedhon hapsin në më një qipë. Për çfarë më, a kë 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 s'meriton, kë s'meriton kë për respekti bre. Pasha zoti që atë ditë që uro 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 shtopi kleq, këta të Drashkoviq. Ngoni miq. Se kemi ato ofensive ne. Ngoni miq çka thot për këtë legenin, për këtë patriotin. Por këtë çlirimtarin. Aty në Drenicë, me grejtë vesh aty lajmet e gjermanëve jepshin, se ishin rebel të UÇK-së në lajmet, kishte ke për rebel terrorista, këta ja bon hollë Krushevin, këta terrorista, edhe ka shokin me grejtë vesh atë Jasharin, jena kun aty, 18 burra, që kemi një me vesh aty ka shonë, kë, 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 s'ka lë gjë të këtë të govë, kë, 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 s'ka kurrfarë një jetë njerit, kë pasha. A pe sheh atë qenef, e ti tash del tu mbron, Muhim më me thonë bëth dikujna del këtu han mut para televizorin falni shprehje miq s'kam çare pa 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 e prish fjalorin me këtë qenef a pe shihni kush u kon miq to s'pe thom unë pe thot ky zotnia e që si tradhtar sikur ky miq E shesin Kosovën. E shojnë Kosovën. Edhe më nënë të më në fshit patriota. Legena. Shkojna miq? Edhe pak. Patriota me zavendës komandir të Prishtinës, me një shkollë fëlke, serbesht për Gjermani, sa më ike, e i farë golf gjyshe, lëvdeke, e kam i golf gjyshe mirë, e ja kom lonë, e kom shok se e ke zavendës, komandir në shkollë, po më zira të me hop gënjë, se se del të kushë ta dhjenë gënjë dy, po pa do. A penino legen, mos fol shumë se del dikush e ta dhi gojën. Ky zotëria po thotë jone. Miq të dashur, Zoti ju rujt, mirupafshim vit të radhës. Po ishalla në video ma të mirë, jo si kjo, jo si ky qenefi, ky legeni. Me dal në Prishtinë para parlamenti me ofendue kryeministrin edhe popullin e Kosovës. Miq Zoti ju rujt juve e këtij qenefit Zoti ja marroft xhenazën. Respekt.